Në Vomro të Pomnej është formuar një këshill iniciues i cili kërkon që kryetari Christian Mickoski të jap dorëheqje për shkak të humbjes së zgjedhjeve parlamentare. Ata thonë se fajtori kryesor për humbjen është pikërisht Mickoski. Kërkesa e tyre është që të mbahet kongresi i jashtëzakonshëm në të cilin do të zgjidhet kryetari i ri. Për formimin e kësaj qeverie, fajtor është ai që mundësh edhe duhet të ofroj politika të mirënjohura të cilët do t'i bashkojnë dhe të rrjekin të gjithë qytetarët. Fajtor është ai cili nuk shfrytëzoi kapacitetet e partisë dhe ka forcuar ndarje. Fajtor është ai cili nuk arriti të ndërtoj qëndrim për të gjithë. Fajtor për humbjen e Vëmëros është Mickoski, ka thënë nga këshilli iniciues. Si pas tyre, duhet të caktohet kongresi i jashtëzakonshëm në të cilin do të zgjidhet kryetari i ri i Vëmëro DPMNE-s. Pas kërkesës për dorëheqje të Christian Mickoskit nga posti i kryetarit të Vëmëro DPMNE-s dhe organizimin e kongresit të jashtëzakonshëm, kanë reaguar nga kjo parti, të cilët kanë thënë se kjo iniciativë vjen nga një grup i vogël dhe e cila i shërben interesave të LSDM-s dhe Zoran Zaevit. Një grup më i vogël i ishte zyrtarëve të Vëmëro DPMNE-s, të cilët në vend që të përqendroheshin në luftën kundër Zoran Zaevit, zgjodhën të shërben interesave të tij edhe sot, kur qeveria e re e Zaevit nuk është zgjedhur akoma, me kuadrot e vjetër dhe të kompromituar të tranzicionit kërkuan kongres të ri, dhe ata dhanë një deklarat para selisë së partisë, thonë nga Vëmëro DPMNE-ja.